Drejtori i Filharmonisë së Kosovës, Baki Jashari, bëri të ditur se korri i Filharmonisë do të prezantohet me një varg veprash vokale dhe vepra vokalo-instrumentale. Korri i Filharmonisë do të prezantohet me një varg veprash vokale, ne quajmë a cappella, pra vepra korale, por edhe me disa vepra vokalo-instrumentale, pra në përcjellit disa instrumenteve dhe një kuarteti hardcore, si dhe në përcjellit të pianos. Pra është komplet një koncert premier me veprat që nuk janë interpretu më par. Dirigenti brazilian Marco da Silva tha se programi është shumë i veçantë. It's nice to have a diverse program like we do have. Do të kemi gjithçka nga pak. Ky projekt është po ashtu i veçantë për mua sepse që nga viti i kaluar e kemi ftuar Filharmoninë e Kosovës që të bashkohen për një koncert të rëndësishëm. Kjo është diçka e veçantë për ne, duke llogaritur këtu edhe 10 vjetorin e pavarësisë së Kosovës si një datë të rëndësishme për ju. Sopranoja Adelina Paloja tha se Marco da Silva është një dirigjent që njihet për punën e tij të jashtëzakonshme. Po mund të themi bindje plot që ky vazhdimzim do të thotë mes partit solistik dhe korit, besoj që do të lënë një impresion te publiku dhe do të arrijë impaktin e kërkuar. Ndërsa kënaqësia mund ta them që është e pavetueshme sepse me Marsin është faktikisht hera e dytë me që rast të bashkëpunojmë. Koncerti do të shënohet në nder të 15 vjetorit të themelimit të njësisë së dytë të Filharmonisë së Kosovës, korrit të Filharmonisë.